treniruar shikues, po vazhdojnë të jeni me pas ditë në tribunë, paralajm Roma dhe më parë që sot do flasim me zotëri Jusuf Islami, ideator dhe organizator i një ideje mjaft interesante ku bëhet fjalë për mini maratonën humanitare Bahu Babadimër. Të gjithë fëmijët dhe ne si fëmijë kemi ndruar Babadimrin dhe kemi besuar në të. Por si duket, ky Babadimëri mini maratonës do të jetë realitet. Përshëndetje, Mirë mirëseerdhe. mama, mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Je mirëseardhur. Më vjen keq që unë s'jam përgatitur si Babadimëri, por besoj që do të marr pjesë në mini maraton. S'ka problem, jeni të mirëseardhur. Na trego për idenë që është e para në Kosovë që organizohet për herë të parë, nëse nuk gaboj edhe po, në rajon. Po, ashtu është. Po, si ardhi kjo ide? Është ideja ka qenë për vitit kalum, edhe kemi mendu qysh më ndihmu familjeve, diçka në mënyrë pak ma interesant, pak ma të veçant, edhe do më thonë qatë ide që kemi pas është të realizu edhe me shumë sukses, ku qëllimi është të bom Babadimra edhe të unimojnë familjeve në nevoj për vitin e ri. Po. Do më thonë edhe hashtegu jonë është vrapo Babadimra. Po, si mund të ju ndihmojmë, cila është shuma që e keni përcaktuar për të ndihmojmë? Gjdo kush i madh apo i vogël e kom cek, do më thonë, gjdo herë, mund me marë pjesë, regjistrimi është 10 euro, ku ti përveç se bosh pjesë e maratonës, ti ndihmon edhe një familje në nevoj për vitin e ri, do më thonë, ti me qatu 10 euro, i merë kostumet e Babadimrit, numrin maratonik vjen me 18 vjetorë, është e dille, vrapën si Babadimër, ose hecë, do me thonë, me vrapu gjithësysh. A kanë të drejtë të marrin pjesë gjitha moshat? Gjitha moshat, ka të interesu me dhe fëmijë, edhe të mëdhaj, edhe organizatat huja, jemi në kontakt. E robat, a këni edhe për femra, apo vesh për meshkuj? Dalojnë, po janë për femra, dveçanta, dhe për moshkuj, dalojnë. Për fëmijë, do me thonë, janë gjithat njëta. Ta shemi në kontakt me, kena pas një takim me KNP-n, Këshillin e Nxënësave të Prishtinës, ku më kanë pritë shumë mirë, edhe presim deri këtë premte, të premte nashme, gjdo shkollë, dhe më thonë, kanë marrë grupe caktume, edhe kam u bërë regjistrimi, dhe më thonë, e shkollat e mesme të Prishtinës kanë me marrë pjesë. Unë e kom bërë ditën që deri nimi i Babadimit, në është nimi jonë, mi mbledhë, po të shofim vullnetin e qytetarë. Dëri sot, cili ka qenë interesimi? Kemi parë disa fotografi, nuk di nëse regjia i ka aty në folder apo jo, besoj që do t'ju vinë shpejt, për t'i parë personajit të cilet ju e kanë përkrahër, dhe fa mënyre këtë ide. Interesimi është mjafti madhë, po na të e di që jemi pak në thojë zatë marë që ditë që me lojnë për ditën e fundit, edhe pse këmë bëtë cekon gjithë emision që mësë e leni për ditë fundit, po ta është të marë për asyur që është edhe fundi mujet, edhe njerës të kanë bësh penzime, po i kanë arxhu pare. Edhe kemi pasur Black Friday, si duket atë në janë arxhu pare. Është nga data 1 vjetori, dhe më thonë, pritët një flukës i madhë, edhe kopjes marë që në ardhë, jenë interesu kërë e kanë marë vërë që jenë edhe 18 ditë dhe 19 ditë tjera, hajtë se pas në kohë, kuptonë. Po, ta është të qyrim për nesit që kam e qenë një flokës ma i marë. A mundën e me i publiku fatët regjia të shuhim dhe të nga të regësht se ka pasur edhe shumë fytyra publike, personasht të ndryshëm, që e kam përkrahur këtë ide? Që e kemi njërën për i tyrë, është Neki, Imra. Ne kemi përgjithu vetëm disa është zakë për e lukaj. Janë këto personaje publike më human, apo edhe personat të tjerë? Cilë është mëndimi juaj, Jusuf? Ka edhe persona tjerë human, po si duket jenë shumë të angazhu me punë. Këto ftyrat publike edhe ndoshta e gjenë ndërkohë edhe kone edhe tjerët që me orë me marë pjesë. Po interesim ka edhe nga qytetarët edhe nga ftyrat publike, shumë mire kanë mirë pritë. Do më thonë këtë iniciativë ku qëllimi kërësor është ju ndihmojnë familjeve, edhe kësha posë dëshirë që sa ma shumë të bëmë Babadimra edhe që është diçka e veçantë, ku kërësorja është ju ndihmojnë familjeve skamnore për vitin. E këto familje si do t'i përgjithni? A jeni duke bashkëpunua me institucionet të cilat ka listat e familjeve me nevojnë? Jemi në kontakt me qendrën sociale,
edhe ku në bas shumës që do të mlidhët, do të bletë ushqime dhe dhurata për fëmi, edhe ata i kanë listën ku kanë mëna drejtu, në cilat familje janë më nevoj për ndima, do më thonë mja u dërgune për shtëpit e tyre. Dhuratat edhe ushqimi ka mu shpërnda... Me qëfar vlere keni menduar me qenë ushqim dhe dhurat? E kemi mendu ndoshta 60-70 euro. Për familje? Po, me ble ushqim, do më thonë, një të hola, ushqim dhe dhurata, ku 3 ditë para vitit të ri, do më thonë, 27, 28, 29, djetor, do të shkepën dhuratat edhe ushqimi në përcjellje të medjave, edhe po besoj që kam qenë diçka shumë interesant. A e keni identifikuar në një familje të rritane, apo po prit një edhe jo, po presim njerë të këqyrim se ku po shkon numre, e kemi kohën pi 18 deri me 28 janë dhe ditë që mujmi përgjith familjet, po në kontakt me qendrën sociale, ata i kanë listën ku janë më nevoj, edhe mi u dërgu familje. Me 18 në sheshin Zair Pajaziti do atë njësë, në orën 12? Aty startën maratona në orën 12, është e dile, edhe kam e posë dhe muzikë, më starojmë, ilus kejsvetarët kush dënë më marë pjesë, me qenë një orë para prakisht para startit, ku kam e kënë edhe një ambjent shumë i mirë në ato verëndimër, këto kupullat që jënë, edhe imaginaj e nimi Papadimra me kohën në Prishtinë, se besoj që s'ka media që nuk kam e shkujtë për Kosovën. Gjësëse, a e këni shtrirë këtë organizime në qytetet e tjera, apo ka qenë vetëm Prishtina, si cak i ujë? Jo, vetëm Prishtina ka qenë si cak, po në vazhdim të ashtë vitet e arshme, kjo veç kam e shku si traditë dhe kam e shku qdo vetë të urritë, po këtë vetë e kemi përzjetë Prishtinë në cakën, ku po ka interesim edhe nga ona e Pejës, Gjakovës, Gjilanit, kanë thirë shumë kontakte. Dhe më thonë, faqa jonë zyrtare e Facebookit është projekti 5 cent, ku është dënë më interesu edhe me ditë rrëth maratonës, është aty postere dhe është numëri kontaktit për gjithë detaj. Dhe, po nuk do thot kështë nuk mund të kontribuin dhe banorët e qytetëve të tjera? Jo, do më thonë kush dënë, pi kaj dënë, nuk është veç pi Kosovës, ka dhe tu i shumë që kanë kontribu, ka një është kanë kontribu, nuk i ka marë kostumet heqë. Vëtëm i ka dhe të polat? Po, veç i ka lënë të polat edhe, ka thonë për du, si donacion me ebë, e qdo person identifikot me emër në bjemër, edhe ku ditën e maratonës, më starim me cik që qdo person që i merë kostumet, që fotografuat me Papadimër, ka mu shfaq në atë ekrane matë të grandi, në slajt, në formë slajtit, dhe më tonë kam e qenë një si formë filmi, kitë pjesë marë sëllët i kam bleje kostumet. Mirë, uroj të keni sukses dhe besoj që do të shihemi me 18 vjetë. Shpresoj që për sukses e kemi njës edhe të shofin pashtjen edhe 18 ditë edhe 17 ditë, po më selojnë për fund, letë vinë so ma herët, letë kontribuojnë edhe kam e qenë shumë interesant maraton ku kryesorja për di që është mjë një mu familje që ajo është me rëndësia ma e madhe. Ta shofim vullnetin edhe dëshirën e qytetarëve so edhe jënë human. Po, gjithëse, të falenderoj shumë, Jusuf, që ishe pjesë e jona. Falenderit për ftesën, shumë falenderit për juve.